fiton lotari 300.000 euro që në tentimin e parë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një burr nga Karolina e Veriut në SBA vendosi të provonte që të luante për herë të parë lotari dhe përfundoi duke fituar jackpotin prej 331.792 dollarësh. Ishte hera ime e parë që luaja, tha ai. Sa po isha ulur atje në shtratin tim atë mbrëmje dhe bleva biletat përmes telefonit. E Aves tha se I kontrolloi numrat mëngjesin tjetër dhe menjëherë I tregoi gruas së tij. Unë ende nuk isha I sigurt, tha ai. Kur u binda se ishte e vërtet, filluan të diskutonim se si do t'i përdornim parat. E Aves shtoi se do të përdor disa nga parat e çmimit të fituar për t'i kryer pagesat për shtëpinë dhe makinën, ndërsa pjesë të tjera do të dhurohen për bamirësi dhe kishën e tij.